Vdekjen e rrethana misterioze dhe disa prej tyre ende të pasbardhura. Mosha 27 vjeç është pikërisht ajo në të cilën kanë humbur jetën shumë artist. Hyrjet e shpeshta në klinikat e rehabilitimit nga droga kishin paralajmëruar një fund të hidhur për këngëtaren britanike Amy Winehouse 14 shtator 1983 deri në 23 korik 2011. Vetëm kaq zgjat jeta e saj plot adrenalin dhe me shumë ulje ngritje, të cilave ju vu kapaku tragjik. Por vdekja e saj në moshën 27 vjeçare nuk është disi surpriz për ata që besojnë te miti i klubit 27. Çfarë është klubi 27? Ky është klubi legjendave të artit, të cilat kanë humbur jetën pikërisht në moshën 27 vjeç për shkaqe nga më të ndryshmet dhe më enigmatiket. Klubi që quhet edhe ndryshe Forever 27, përgjithmonë 27, është emri për personazhet influencues të muzikës që janë ndarë në këtë periudhë kohore të jetës. Spuntoja për krijimin e grupit të vdekjes erdhi nga humbjet e jetës e emrave të tillë, si Jones, Hendrix, Joplin dhe Morrison, edhe rockeri Kurt Cobain, që vdish në vitin 1994, u shtua më pas në këtë grup, me përjashtin të Joplin, vdekjet e tjera ende mbeten shumë enigmatike. Sipas librit më rënd se parajsa, kur Cobain vdiq, motra e tij foli se si muzikanti kishte folur dhe më parë për dëshirën e rockerit që t'i bashkohej klubit 27. Në përvjetorin e 15 të vdekjes së Kurt Cobain, gazetari i njohur Robert Smith tha: "Vdekjet e këtyre yjeve në moshën 27 vjeç kanë ndryshuar totalisht mënyrën se si e shohim muzikën rock.